Fitoi 5 milion euro në lotari. Gruaja pensioniste humb ndjenjat. Një pensioniste me banim në Grosseto të Italisë humbi ndjenjat pasi fitoi 5 milion euro me një bilet lotarie Grata de Vinci. Gruas mësohet se i ka rënë të fikët në dyqanin ku kishte bler biletën që e bëri të pasur. Mediat italiane theksojnë se pensionistja e mori veten pas disa minutash dhe u largua shumë e lumtur. Identiteti i fituses nuk bëhet i ditur, bëhet fjalë për një kliente që dëshiron të mbetet anonime, ka thënë për Ansan titullari kompanisë. Ndërsa shitësi i biletës u shpreh, e përgëzuam pasi e dham ndihmën e parë, atë biletë ja kam shitur me dorën time. Ishte një emocion shumë i fortë dhe për mua. I'm turbulent and you are cool. You watch me smile and dance like a fool. But I don't care 'cause you do like me.